Që një kohë të gjatë, promovimi i lëndëve narkotike përmes videoklipeve e teksteve muzikore është bërë një fenomen nga artistët shqiptar. Se si mund të ndikoj në shoqërinë tonë, dhe pse po konsiderohet nga disa prej tyre se të kënduarit për narkotikët është një gjë normale, na e zbulon storia në VM. Oh, oh, Rozi, oh, oh, Rozi, po sa unë njoftë të mund në ti. Dikur i këndohej ndjenjës më të bukur dhe më të fuqishme, dashuris për edhe adheut, liris e jetës. Ky fenomen viteve të fundit ka ndryshua në mënyrë drastike në vendin tonë. Sot, çka më së shpeshti dëgjojmë në tekste muzikore nga këngëtarët më in të momentit janë marijuana e kokaina. Marijuana, kokaina, heroina, zdi, kolombiana, ajo far tajna. Admirimin e tyre shprehin përmes teksteve, videoklipeve, ndërkohë që edhe në rrjetet sociale e promovojnë të një numër i madh ndjekësish. Më përmend droga në tekstet e këngëve të ndryshme është bo një farë forme in. Edhe kjo paraqitje mundet me qenë shumë problematike për shoqërinë edhe për të rinjët, për gjithësi. Reperi Don Gjoni u bë i njohur për publiku me një freestyle për të bërë më pas një prej emrave më të pëlqyer në skenën muzikore shqiptare. A jeti normal, diske t'lut na jetë normal, e këmish profesoreshën që ta mbi dytë jam ka dar. Pas kësaj, nuk shkoj shumë ko dhe a i soli projekte muzikore për mes të cilave shprejet se dashuria e ti gjason me atët e kokainës. Zemrën ma ke marë si kokaina, e ti e droga ma e keqe që une ka marë, janë disa prej fragmenteve të tekstit të këngës me titull Kokaina. E në anën tjetër, edhe reperi Mozik gjatë 2016 pati publikuar këngë me të njëjtin titull, vetë se ky i fundit e krahason bukurinë e vajzës me atë të kokainës. Por jo vetëm kaq, duke si kur kokaina e marijuana janë fjalët kyqe të teksteve të Mozit. Ti e koka via jem, via jem, oni kum si drogë për me ble iPhone, për dhe kjeve kush, halo i mojë. Reperi Buta lëshëm mund të themi se në të gjitha projektet e ti muzikore sigurohet i përmend lëndët narkotike. Madje, aja dhe promovoj drogat e cilat për një pjesë publiku të këne ende ishin të panjohura. E po Butës, dukshëm nuk i bëhet vonë. Hip-hopi është muzikë e rrugës dhe është për rrugë. Subgenri hip-hopi që e boj unë thirët lifestyle rap edhe ka të boj me senet që i kaloj unë jetën tem personale. Është veç një ditar muzikor. Për mu aprovoni qëfar dush ligjit se unë asë që du e asë që këm kërku në herë muzika ja me dalë televizor. Se është muzikë e rrugës, jo me ngu me nanën të shpia. Sa i përket drogave edhe seksizmit, unë nuk e promovoj asë njanën pa marë parasysh që shmoni ose doni me interpretu ju. E nëse ka me të ju me gjiku ajo më artist ajo veç pëse sknoj tema sociale, atëherë unë sot e la muzikën. Paka shumë reperi Fero, njëhet si një nga reperet pa filter. Ai në këngën me titull Marijuana i këndon kësaj substance narkotike, duke shprehur dashurin e varësis që e ka ndaj saj. Por nga një herë Fero, duke që i ka dhe dyshimet e veta. Në qovë se mendoni se vetëm reperit i këndojnë substancave narkotike, atëherë gaboheni. Ky fenomen u bë trend edhe te këngëtare shqiptare. Ky projekt, edhe pse mban këtë refren, në fund të klipit, Enca shfaqet me plot fëmijë për rast saj, duke dëshmuar se nuk e ka fare problem, ndikimin që mund ta ketë ta dhe mesazhin që po e përçon. Të rinë në mënyrë të nënvedishme ndikohen prej këtyre këngëve. Nuk është diçka që ti reflekton e ndëgjon këngën edhe nalesh edhe reflekton edhe thu po ko ka për këta edhe ndoshta nuk është mirë me ndëgju. Pikërisht ky fenomen kishte nisur nga reperët e huaj. Studimi bërë në Amerikë për këngët rreth drogave ka zbuluar se vetëm 11% e këngëve rap nga viti 1979 në 1984 kishin përmbajtje nda narkotikve. Nga fundit e dhjeta, përqindja ishte rritur në 19%, ndërkaq viteve 2005 e 2008 ishte kulmi i promovimit të tyre, ku filloi të përhapet në komunitetin e rapit, anën banë botës. Kjo dukuri vetë sa shkon të rritet çdo ditë më shumë.
Bitch, I've been this blade for the shmia.